Partia Socialiste i del në mbrojtje korrupsionit të kryetarit të bashkisë të Tiranës Erjon Veliaj, ka qenë kryetari grupit parlamentar socialist Bledi Çuçi, i cili jo vetëm foli me superlativa për kryebashkiakun e kryeqytetit, që ka sjellë ndryshim në Tiranë sipas tij, por shkon edhe më tej se grupi i Partisë Socialiste i jep mbështetjen absolute Veliajt. Por teksa është pyetur për aferën e drejtorëve 5D të Erjon Veliajt, në këtë pikë Çuçi është tërhequr dhe ja ka lënë kompetencën drejtësisë, që sipas tij duhet të flasë ajo. Ndrimi i grupit parlamentar një zëri është Erjon Velia është absolutisht kryetari bashkisë më i suksesshëm që ka pas edhe që ka Partia Socialiste në këto vite. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste jep mbështetjen absolute kryetarit bashkisë të Tiranës. Një kryebashkiak matet me punët publike, një nga kriteret. Juve ju nderonve duket të suksesshëm fakti se drejtorët e bashkisë të Tiranës kishin krijuar një kompani, kompanin 5D, dhe merrin tendrat për punët publike, ky është nderve sukses për ju? Përgjigja për Erjon Velin është ajo që thash, dhe nuk i lëviz asnjë presje, edhe në emër të grupit parlamentar, ndërsa në lidhje me këtë absolutisht që nuk në nderon, edhe nuk nderon as këdo që merret me ato punë, edhe që shkon përpara drejtësisë, por gjithsesi duhet presim dhe mos nxitohemi, po duhet presim fjalën e fundit të drejtësisë. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Bledi Çuçi, pranon se Plaret Ndreca ka qenë në SPAK, por u rezervuar të japë më të informacion se për cilën dosje është thirrur. Është informacion që mund të merrni ose pranë SPAK-ut, ose drejt për drejt nga Zotin Ndreca. Zotin Ndreca ka qenë në SPAK, po kjo informacion po e di që ka qenë në SPAK. Të tjerat janë marrëdhënie Zotin Ndreca me SPAK-un. Për reformën zgjedhore, Çuçi vuri theksin te joja e prerë për të mos lejuar koalicionet parazgjedhore. Mendoj që edhe qëndrimi jon ka qenë po kaq i qartë sa këngulja e tyre, që ne nuk i kthehemi më asaj çështje, kështu që nuk do ketë, besoj, ndonjë variant tjetër veç atij që kemi përcaktuar në 2020 në ndryshimet që bëmë.